Në fillim të muajit janar është realizuar një projekt vërtet i rëndësishëm në vendin ton, ku si kyç në këtë projekt është vizita në shtëpi për gratë shtatzëna dhe fëmijë duke filluar nga mosha 0 deri në moshën 3 vjeçare. Në lidhje me këtë nismë vërtet të veçantë, kam kënaqësinë që këtu në studio ta kem drejtorin e shëndetësisë në komunën e Prishtinës, njëherësh edhe infektologun Izet Sadiku. Faleminderit zotë Sadiku për kohën. Dhe në një lidhje të drejt për drejt, do të kemi edhe infermierën Minire Kurtaj. Zonja Kurtaj, faleminderit shumë për kohën po ashtu. Faleminderit edhe për juve. Është kënaqësi që t'ju kem që të dy në këtë bisedë, në mënyrë që të flasim më shumë sa i përket këtij projekti vërtet të rëndësishëm. Zotëri Sadiku, atëherë, ky është një lloj projekti që ju del në ndihmë dy kategorive më të ndjeshme në të shoqërisë sonë, në aspektin shëndetësor. Pra kemi të bëjmë me gratë shtatzëna, në këtë rast lehonat dhe fëmijët deri në moshën 3 vjeçare. Si nisi si projekt? Si lindi ideja për të realizuar një gjë të tillë? Po, faktikisht ky është një projekt domosdoshmë që ka filluar në shumicën e komunave të Kosovës. Dikon 2014-ën, dhe është një projekt që përkrahet nga Ministria e Shëndetësisë dhe UNICEF-i. Mirë po, komuna Prishtinës ka qenë njërë për komunat të pakta që se ka realizuar këtë projekt, njërë për arsye ka qenë mungesa stafit të shëndetësor, për shkak se komuna Prishtinës ka staf të vogël, krahasim me numrin e banorëve që ka, se si pas regjistrimit fundit, Prishtinë ka 198.000 banorë, dhe ne dim gjithë që ka sigurisht shumë ma shumë banorë se sa ky numër. Mirë, po përkundër kësaj unë me marrën e mandatit ditë kaluar, dhe manë njën prej prioriteteve që kam bërë në shëndetësinë Prishtinës në fushën e shëndetësisë primare, është forcimi programe parandaluse, dhe ky program bën pjesë në kategorinë e këtyre programe që janë parandaluse, dhe ne kemi filluar, dhe manë kemi bërë trajnimin e stafit vitin e kaluar, këtë vit kemi filluar programin një janar, dhe tash, dhe manë, fokusin kryesor ka qenë lagja e bregut dillit dhe pastaj do të sigurisht do bëjmë punësimin e stafit të ri përmes domthonë bregut shërbimeve se është mungesë stafit që e përmenda. Tani sigurisht që gjatë dikun domthonë drejt në pranverë do të fillojmë në territorin e Prishtinës. Ju e përmendë se qëllimi i këtyre vizitave domthonë është vizita apo përfshin kategoritë 9 gjatë shtazanisë. Gjatë periudhës së shtazanisë preferohet të bëhet dy vizita në tremujorin e parë dhe dytë një vizit, dhe në mes tremujorit dytë dhe tretë vizita e dytë, pastaj në bas linjës duhet me bëhet tri vizita vitin e parë për fëmiju, dhe ajo bëhet dhe më dikun ditë në tretë bas linjës vizita e parë, pastaj vizita e dytë dikun dhe më dhe një mund 6-8 dhe në fund të vitit parë vizita e tretë. Pastaj në vitin e 4 dikun rrëth mujtë 18, më farë në vitin e dytë rrëth mujtë 18, vizita e 4 dhe vizita e 5 dikun dhe më vitin e tretë fëmijët. Qëllimi dhe mani këtyre vizitave është që përmes tyre na dhe punëtore të shëndetësorë dhe mani diskutojnë këto vizita zonësin dikun 45-60 minuta dhe sigurisht që qëllimi është me bizdu me gra shtazana, tuk e pas parasysh se shtazania është një gjendje fiziologike, po prapë se prapë ka dalim nga gjendja zakonshme dhe shpesh ndryshime që i pësën dhe mani gruja gjatë saj periude mund të jenë problematike dhe nga njerë gratë mund të ketë probleme mës me u pregadit me këtë me këtë gjendje që krijohet e re dhe me pa statusin e saj dhe mën shëndetësor psikik, pastaj gjendje në saj përzithshme me bisedu me të që me pas përkrajnë e familjes, pastaj me pregadit për se do të ketë një beb në fund në vizin e dy cikurisht për gjithë dhenje, për arsye se realisht në edhim që nga njëherë gratë e reja po femrat e reja që bëhë nonë për e të parë nuk kanë përvojt mjeftushme, nuk kanë përvojnë me njëtushme, në mënë të gjithënjës dhe ato shpesh mund të hezitojnë dhe mos të përvojnë shumë dhe dim që sot njëra prej gjëra shumë të rëndësishme për fëmijën, si do mos në vitën e parë është gjithënja. Për aty se qumshti apo i gjirit nënës është ushqimi më i shëndetshëm për fëmijën, i cili përveç vitamina dhe përbërësve tjerë ka dhe imunoglobulina që ndihmojnë më mbrojt me rritë imunitetin ndaj plëcmundjeve tjera. Prandaj, këto janë domethënë ato që bëhen te nona, sigurisht që me përgatit edhe aktivitetet fizike të ndryshme, për aty se gruja e cila në 60-anit bën aktivitetet fizike dhe hanë në ushim shëndetshëm, përveç shëndetit të vetë, ajo e ruan edhe shëndetin e fëmijët. Dhe njëkohësisht, gruja që bën aktivitetet fizike, sigurisht që do të ketë shumë më lehtë procesin e lindjes, shumë më lehtë do mundi dhe më pa stres do të jetë, dhe pastaj mbas lindjes fëmijës, domethënë sigurisht ekipet tona që shkojnë, ka me shku me bo vizitin e parë, me njerë me pregadit gruan, si me dhonë gji, me e përmenda dhe maherë, dhe mënë shpesh kanë hezitim, ose fëmija nuk e merë gjinë, dhe ato nështë ta lëshojnë pe ma letë, du të me insistu që fëmin me fut në gji, me ushqy me gjithëndje,
edhe pastaj me përgatit për qëtë vakcinimit, zhvili psikofiziki fëmijut, për aty se realisht në këtë periud mund të paracitin shumë smund, dhe ekipe tona do mën e kam përbërgjim që shpesht të individuojnë gjatë viziteve të individuojnë të problemi që mund paracitin të fëmijut, dhe pastaj ta sugjerojnë prindin që mund lehmu të mjeku. Për aty se sot e kisha një pyetje, do mën shpesht fatkeqësisht këto debate bëhen për mes rrjetit sociale, kërkesa për ndihmë bëhen në rrjetet sociale, tash secili secila femër që lind domon prishin e din ku është adresa për me kërku ndihmë dhe pastaj ekipet tona kanë dhënë ndihmën. Kjo është e rëndësishme, po. Ku duhet ko duhet me shku ai fëmi. Zotëri Sadiku, ky projekt ka shumë të mira, nga se besoj se një prej tyre është edhe zvoglimi i gripave dhe këtyre viruseve të shumta nëse ne marrim për bazë të gjitha këshillat që këta ky personel mjekësor do t'i ofrojë edhe atyre të cilët më pas i vizitojnë për shtëpitë e tyre. Ndoshta ato gjëra që ne nuk mund t'i dimë, mund t'i mësojmë fal tyre. Ne qëllimi ynë është që në këta punëtorë shëndetësorë, ka me shku në për familje, dhe kur kompletohet programi, që është 4 vjetë, në Prishtinë, në bazë numër të lidhjeve që kemi tash, do të jetë dikun numri vizita në vit, do të arrijë deri në 30.000. Që i bjen ne, ekipet tonë ka me pas kontakte në disa një numër shumë madh familjeve. Dhe kjo i bjen që ne do të provojmë që këta punëtorë shëndetësorë, përveç roli që kanë për nënën dhe fëmijën, të kenë një farloj misionari shëndetësorë, që me dhonë edhe rekomandime për probleme tjera, qëla qërbime jepen në Prishtinë, ku mund në bëjë një vizit familjarë, pra aty se ata jetojnë në familje dhe takojnë familje, që me dhonë dhe sugjerime tjera, jo vetëm me dhonë ne jemë trajnu për këtë fushë dhe ne nuk dëshirojmë me bizdu. Pra aty se ne kemë shërbime shpesh në Prishtinë që mund të posidim qëtëtarët. Dhe përmes këti ekipi ne kemi pretendu me dhonë informata edhe për pun tjera që bëjnë në qëndrat e mjekësisë familjare në Prishtinë. Zonja Kurtaj, ju keni pas mundësin që këto ditë të jeni më shumë në teren. Ajo qëfar na intereson më shumë janë ato përshtypjet e para të juaja? Cilat kanë qenë ato? Përshtypjet e para kanë qenë shumë mira. Besot edhe për njëve ka qenë nga rkesë se si kanë mëna pritë nënat familjarët o fërtyne që janë gjithë të përshi me babalorë, me non, me gjyshe, po ka qenë shumë një eksperiencë e mirë edhe shumë e mirë pritur, edhe prej familjarëve, po edhe nga ona jonë. Shumë ka qenë një eksperiencë shumë e mirë. Edhe e mirë se ardhur shumë për nonat dhe babalarët. Po sa kanë qenë të informuara familjet, më saktësisht, nënat shtatzëna për sëmundjet që mund të kanosën atyre, por edhe të vegjëlve të tyre? Nuk mund të gjuhën e mirë. Atëherë, kanë qenë të informuara familje tona në lidhje me ato sëmundjet më të shpeshta që pikrisht të nënat shtatzëna mund të kanosën, por prej tyre mund të kanosën më pas edhe fëmijët e tyre. Pra këto lloj problemesh kanë qenë të informuara sa duhet? Po, disa prej nënave, dhe më thonë, kishin qenë të informuara, shumë mirë, po kishë edhe disa, dhe më thonë, disa gjonave që nuk i kishin të informuar, edhe u shike që ka qenë shumë këj projekt për nënat, për gjonat që nuk ishin njohëri, dhe më thonë, i meshin dhe këshillat që e fshim nga prej nënave. Cilat kanë qenë ato gjërat që kam pas më pak njohëri? Më pak njohëri, dhe më thonë, sa është rëndësishme gjitha një, dhe më thonë, kishë që ishë shumë, kishin që dishin që është shumë rëndësishme edhe, po prapë si prapë përshka kësa sojna që sa mundet fëmija për me taman mjaftushëm, gjiri nëna sa është mjaftushëm, ishin në dilirë. Dhe më thonë, edhe që ajo ishë edhe shqecimi nënave që është mjaftushme, vetëm me gjiri në nënës që fëmija mu është mjaftushëm. Dhe më thonë, kjo ka qenë një në dërë shqecime, dhe më thonë, kishë edhe shqecime tjera që u lidhë që mandej me kërtizën, me pastrimin. Dhe më thonë, këtu ishin shumë një ndimajshim për, sidomos për nonat e rria që e kishin, taman ishin fillestore. Po si e kam pritë këtë nismë, po e quajmë të tilë njerëzit me cilët ju vetë se keni pas të kontakt gjatë këtyre ditve? Momentin që shkojshim, dhe më thonë, ishim pak si në hamendje që ndëndohë, qëfar misioni është. Dhe më thonë, pak e kishin edhe ata atë frigen që ka komendohë me ta kur është prezinca jonë aty. Po më ndihmë me këshilla tona, me sugjerimet tona që ja u jepshim, dhe më thonë, e shumë të mirë se ordën edhe shumë, ma shumë në falenderojshin edhe të ishin shumë koka, shumë mision i mirë që shumë për në ndimojta.
për rritjen e femisë edhe sidomos edhe për nona gjatë shtazanisë edhe mbas lindjes që ato kanë shqetësimet shumë më të mëdha që janë ndaj femisë. Më vjen mirë të dëgjoj një gjë të tillë, por zonja Kurtaj, keni has në ndonjë familje që ju ka refuzuar që t'i vizitoni ata? Për fat mirë, jo. Jo nuk e na rros në asnjë familjeve që na kanë refuzu, domethënë shumë jena fond mirë pritun edhe na kanë mirë prit shumë mirë në rënda shtëpisë tyne. Domethënë edhe na jena ndi mirë, po dhe ata me neve ju ndi shumë mirë. Kjo ka rëndësi. Zotëri Sadiku, njëri ndër qëllimet më të rëndësishme të këtij projekti është edhe identifikimi i problemeve shëndetësore tek fëmijët dhe nënat. Si keni arritur që ta bëni një gjë të tillë? Sigurisht do të thonë po falenderoj punëtorët që ndosur që janë trajnuar, do të thonë kanë pjesë se kjo është pjesë shtese punës tyre dhe këta tash përmes trajnimeve që kanë marrë dhe kanë bërë identifikimin e problemeve gjatë vizitave dhe pastaj ata kanë më rekomanduar nëse kanë dilema, dyshime, nuk do të thotë që ato dyshime që këta mund t'i kenë mund të konfirmohen, por çdo dyshim që mund vret për qoftë ngjecin e zhvillimit psikofizik të fëmijës, qoftë ndonjë problem tjetër shëndetësor, probleme me të pamur, menjëherë domoni rekomandojnë prindit që me shku te miku adekuat dhe mbas kësyre ai do të lajmërohet. Në qoftë se çdo problem shëndetësor i cili lajmërohet sa më herët, domon gjasat apo prognoza do të jetë mund të jetë më e mirë. Për këtë arsye domon ky do të jetë një ndihmë shumë e madhe, edhe për prindit domon, sigurisht edhe për fëmijët vet, por edhe për prindit e tyre, për arsye se realisht një pjesë e prindëve shpesh nuk janë të përgatitur sa duhet dhe mund të ketë shumë dilema kur ai ata bëhen për herë të parë domon prindër. Zonja Kurtaj, i përmendje edhe baballarët pak më parë. Sigurisht, kjo vlen edhe për baballarët, po, sa gjinin mashkullore. Po, po, sigurisht, domon trajnimi do të jetë i përbashkët, domon aty ka mundësi që me ditë se roli është edhe gjashtazanis, do të vizitohet me familje që me përkrah gruan shtatzan, jo domon se është person me i veçantë gruan shtatzan gjashtazanis, domon është gjendje fiziologjike, nuk është gjendje e zakonshme që don përkrahje, motivim shpesh. Don me ngarku me punë të rënda, aktivitete fizike, me kriju mundësi që me pas aktivitete fizike ma shumë që ajo me pas ma të lehtë procesin e lindjes, se shpesh ndodhë gjatë saj periudhe, me pas dëmën ngarkesa, me pas probleme psiqike, apo qëndetit mendor, dhe pas të me ngarku me pas stres ma shumë dhe në qësë ajo është ngarku me punë fizike në shtepe ose në punë, edhe nuk ka përkrajnë e familjes, atër gjasa që ajo me qenë me probleme matë nga, me pas gjatë kur të linë fëmija mund me qenë matë nga. Ndikon, sigurisht, të gjitha këto ndikojnë, por besoj se të gjitha ato familjet që janë duke na shikuar tani drejt për së drejti, po pyesin vetën se si mund të jemi ne pjesë që ky personel mjekësor të vijë dhe të na vizitojë. Bëhet një lloj zgjedhje apo si shkon? Jo, ne kemi përfshi këtë familje. Prishtinë, domethënë ne kemi filluar si proces bregdili të përmend, por derisa të angazhojmë stafin e ri, për cilën ne kemi domosdoshëm, domethënë për që shkojnë 2-3 muaj ne do të fillojmë domethënë me identifiku përmes oficiarisë në Prishtinë, dhe klinikës ginekologjike, çdo lindur që është i Prishtinës, domethënë ne i morëm dhonat, ekipi jonë i merr dhonat dhe pastaj domethënë ta shkojmë me vizitu. Ndërsa gra shtatzona përmes qendrës për gra shtatzona që është në qendër kryesore ministri familjar, që vizitohen aty, ne domethënë do të marrim informatat për çdo grua që vizitohet që është shtatzona aty, me marrim informatën për të dhe pastaj ekipet do të thrasin gruan në shtatzonë dhe caktojnë një termin përbashkët, marrveshje me ta. Ne sigurisht e kemi të mecë, në Kosovë nuk ka sistem informimi shëndetësor. Fatkeqësisht. Po të ishte sistemi informimi shëndetësor, do të kishte databaza gjitha grave shtatzona dhe do ta kishte shumë lehtë me ditë identifiku grave shtatzona. Sigurisht për fëmijët do ta kemi më lehtë, për aty se fëmijët regjistrohen dhe përmes oficialit ne marrim shënimet dhe përmes vakcinimit, që ne vakcinimit se çdo fëmijë mbas të vakcinohet. Por ne do të punojmë bashkërisht edhe me përkrasin dhe me UNICEF-in, cila është mekanizmi që ne gjatë kësaj rrugë, me gjithë mekanizmë që identifikon edhe grua shtatzonë. Pra që ne do të luftojmë me ditë çdo grua shtatzonë që është me marrë ndihmën e ekipeve tona. Ky është qëllimi, me dhonë ndihmë, pra që se është e konstatuar që kjo ndihmë është shumë e mirësore dhe domosdoshme për gratë. Nuk është ky projekt që më thonë të provojmë se të disa gra bënë me shku, por ky është program shumë përkras për gratë në këtë periudhë dhe ne do të punojmë bashkarisht me ekipet tona dhe me bashkëpunëtorët tonë që kemi UNICEF-in të tratë, që me gjithë mekanizma dhe sa të bëhet sishi me siguru informatat për gjitha gra shtatë zonë në Prishtinë, sigur që do të gjejmë edhe metoda përmes medjave, përmes emision të televizive që me thonë, me lanë një numër telefonit, në cilin ato mund të lajmërojnë, dhe pse ne në sëkimë marë informatat, po, një jam një gra shtatë zonë, një jam e Prishtinë, dhe dua... Një afton që të dini ju. Ska diskutim. Edhe ekipet tona sigurisht që do të bëjnë një plan program të vizitave dhe do të hynë në grupin e grave që shkojnë. Prandaj, ne do të luftojmë, po thamë në kontekstin pozitiv, që
të gjitha gratë që janë në shtatë zonë dhe fëmijët e tyre të ishin në program. Pse mund të shtohet pyetja pse po luftojmë ne, që është qëllimi? Qëllimi ynë është që përmes programeve parandaluese ne me rrit mundësinë e numrit të qytetarëve që janë më të shëndetshëm. Të rrit numrin e qytetarëve që janë të shëndetshëm, ne zvoglojmë kërkesat për vizita mjekësore. Prandaj, mënyra të ushqyerit, mënyra qysh në vakcinimi i fëmijëve, është një parametër shumë i rëndësishëm që i pengon shumë smundjet e fëmijëve. Dhe nëse ne i edukojmë që me u rrit vaksinimin, që me ushqy mirë fëmijët, që me fillu me pas mirë aktivitet fizike, kujdesin ndaj tyre në tre vitet e para të jetës, kur zhvillohen në shumë procese, kur te fëmija, në është periuda me e ndishme për fëmijë, ne mund të krijojmë parakushte që ata fëmijë të jenë edhe më të suksesshëm në shkollë nesra, edhe në zgjedhjen e profesionit, edhe në gjatë jetës tyre, me qëllim që ne të investojmë në fushën e parandalimit, para që mjekësia është një thënie që më mirë është parandalosh se sa të shërosh. Fiks. Zonja Kurtaj, ne këtu në studio diskutuam sa i përket mungesës së stafit, personelit mjekësor në tërsi, por ju, keni hasë në ndonjë vështirësi gjatë këtyre ditëve? Ka ndikuar edhe kjo? Po, ka ndikuar mungesa e stafit mjekësor tek ju, tek vizitat që ju keni bërë në përshtëpi? Munges kena shumë stafit, po mbi gjitha përshkak që është një projekt shumë i mirë dhe shumë i rëndësishëm për nonat, edhe sidomos për baballarët e fëmijët, është, domethënë po bëjmë edhe na sakrificë për mja donë sa ma mirë dhe mi donë ndihmë nënave për çka ka nevojë. Domethënë sa i përket fëmijës dhe shëndetit nënës. Është një lloj pune vullnetare, zotëri Sadiku, është për të çmuar. Jo, është punë shtesë, domethënë sforcimi i punës, se realisht një pjesë gjatë orarit punës domethënë bëjnë ndaj vizitë. Sigurisht që është sforcim ne vetëdijshëm, por unë po duam edhe njëherë me falendëruar edhe stafin, domethënë edhe ministrin dhe gjithë stafin tjetër që për punën që janë të bëjë, domethënë palëshme që me ndryshu shëndetësinë e Prishtinës dhe ne jemi të bëjë atë, domethënë ne kemi mision faktikisht edhe si punëtor shëndetësor që realisht me qenë gjithmonë gjatë pacientit, por unë mendoj që këto projekte edhe njëherë për procesin janë shumë domosdoshme, se ne gradualisht do të ja zvogëlojmë punën vetit. Pas disa viteve, do të thonë se kemi filluar edhe programe të tjera parandaluese që tu i bë drejtoria në Prishtinë, drejtoria e shëndetësisë, kanë më qenë programe që kanë më ndikuar në mënyrë graduale, ne me i dhënë rëndësi shëndetit të njerëzve, që na me luftu, që me ruajt shëndetin, jo me morë me pasojat që ka smundja që shëtonë, ose me morë me pasojat që kriuan si pasojesh shëndetit dëmëtu. Prandaj, kjo ka me na lidhë, ka na kriu mundësi që ne gradualisht me hinë një fazë kur, dhe manë, kemi kriu popullat ma shëndeshme, dhe kjo popullat ma shëndeshme, pasaj ka me zotë dhe jetën e një gjatësia, për aty se është një prej qëllime kryesore të sektorit shëndetësisë që me punu, me kriju qytetarë sa më të me zgjatë jetën e qytetarëve të tu. Ju si drejtori shëndetësisë në komunën e Prishtinës keni realizuar edhe disa projekte të tjera, të cilat unë do të thoja që shkurtimisht i përmendim disa prej tyre. Cilat janë ato? Po, ne përveç punët zakonshme që i bëjmë, ju e dini që komuna e Prishtinës është komunë që me ligjin për kryeqytetin, i cili është miratuar në vitin 2017, e ka të drejtën e organizimit të shëndetësisë sekondare përveç primarës, dhe fusha kryesore këtu është Spitali i Prishtinës. Ne realisht mendojmë që si vit do të filloj ndërtimi i Spitalit të Prishtinës, është një prej objekteve apo investime më të mëdha në shëndetësinë e Prishtinës. Që i duhet realisht. Sigurisht, dhe po mendojmë me forcu domethënë këto programe parandaluese me sim primare, që përmendëm njëra prej tyre është vizitat për gra shtatë zonë dhe fëmijët prej 0 deri 3 vjet, por kemi programe tjera, është vizita sistematike e fëmijëve në shkolla, që ne kemi bë diku 9500 fëmijë të klasave para, të 5-ta dhe të 9-ta kemi vizituar gjithë ata dhe kemi bë identifikimin e problemeve që kanë ata. Unë është bë përgatitur raporti, një raport që ne kam për një për vizitën e tillë që bën vitin shkollor 2018-2019 që diku 23.7% e fëmijëve të kësaj moshe kanë pas mbipesh. Nëse mbipesha është një faktorë kryesor në paraqitjen e smundjeve kronike, siç janë smundjet e zemrës, smundjet kardiovaskulare, smundjet e diabetit dhe ne po mundohemi pastaj përmes programeve parandaluese me intervenu me ndryshu këtë gjendje. Unë kam angazhuar një grup të ekspertëve në Prishtinë, të fushave të ndryshme, sidomos fushës së nutricionit, pastaj shëndetit oral dhe sistemit lokomotor, dhe jemi të punuar bashkarisht me ta dhe
të fushës sportit, që me fillu do të fillojmë trajnimin e arsimtarëve të shkolla në Prishtinë, do të trajnojmë në herën e parë dikun 102 arsimtarë prej 50 shkollave, se cila shkolla do të dërgojë 2 arsimtarë, me qëllim që ata pastaj të marrin ligjërata dhe të komunikojnë me stafin e vet, me fëmijët, për me bisedu me fëmijë, me bindë fëmijët dhe me sugjeru cilat janë format e shëndetshme të ushqyerit. Cilat janë format e shëndetshme të qëndrimit në klasë. Pra, me qëllim që të fillojmë gradualisht ta ndryshojmë këtë gjendje që kemi sot, e cila pastaj do të na rezultohet me fëmijë më të shëndetshëm dhe me qytetar më të shëndetshëm. Prandaj, ky është një program tjetër, sigurisht që po i forcojmë këto programe që janë, domthonë, sidomos për femrën, domthonë është lufta për kancerin e gjini, ne kemi bërë domthonë e kemi bërë 3 mamograf në Prishtinë, e cila 2 kemi pasur dhe njëri do të filloj tash punën. Mamografin në Prishtinë është falas, prej 8 vitit kaluar, dhe kemi sforcu dhe do të arrisim aktivitetin rrëth projektit për identifikim e kancerit qafës mitrës të femrat, që është një kanceri dytë, shkaku i dytë i vdekjes të femrat, mas kanceri qirit, dhe ne e bojmë test, pap testin në 3 qendra në Prishtinë dhe jem të punu pe këti muj me fillu me trajnimin që me fillu në shumicën e qendra në Prishtinë me bo pap testi. Dhe me shkutu kuha e pritjes që sot është një 2 javë ditë dikun, që përmes pap testit ne paranda e zbulojmë herët kancerin e qafës mitrës. Dhe në qofse zbulojt herët edhe mjekimi e shumë i mirë dhe prognozat ati e shumë i mirë, sigurisht që këto do t'i bëjmë përmes fushatave, që përmes medjave, rrjetet sociale, apo dhe përmes takimin në përlagje që ne kemi fillu, ja, vitin e kaluar me majt, kemi majt 2 takime tila përmes USAID-it, për krasë USAID-it, dhe edhe programin për, që thash, për fëmijët që dhe arsim të atërimi dyrës të nga përkra ambasada amerikane, me një projekt që e kënë fitur në si individ, dhe rritja këtune programe parandaluse, dhe tjetë një për misunjëve të mija si drejtar dhe komunës, dhe manë sigurisht që këtu edhe njerë përdu me falendurit përkrahin e stafit që vazhdimisht janë të gatshëm me dhonë punët ju edhe sigurisht që për gjitha këto projekte një falenderim veçanë shkon për kryetarin Rama i cili ka shprej shumë gatshmi e ka shëndësin një për prioritetet të veta dhe sigurisht mbi 15 herë ditasht brenda një mandatit një veçar ti ka qenë për institucionin shëndësore dhe çdo aktivitet që një pas a i ka qenë pra neve dhe ka qenë një motiv edhe për neve mu si drejtor për stafin tonë që me i forcu programet për aqyës e shëndeti është njëra për i faktorëve shumë të rëzëshim këtë. Êshtë parësore. Zotëri Sadiku, unë të falenderoj shumë për këta minuta që ndatë, në mënyrë që të flasim më shumë sa i përket këtyre vizitave që ju keni filluar të bëni për gratë 7 zëna dhe fëmije dhe në moshën 3 vjeqare, pra një projekt vërtet i veçantë që duhet punohet akoma më shumë në mënyrë që të mbuloj të gjithë vendin më pas. Falemderit shumë edhe njëherë. Falemderit e për ju për dhënien e mundësisë e komunikime qytetarëve.